Në Gjirokastër kanë nisur puna për restaurimin e çative të shtëpive në zonën historike të qytetit me fonde të Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Janë gjithsej 70 objekte në lagjet e sipërme të qytetit që janë pjesë e zonës së trashëgimisë botërore, siç Fak, Dunavat e Palorto. Kreu i Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore në qarkun e Gjirokastrës, Ardis Duka, tregon disa detaje të punës për rehabilitimin e pjesëshëm të këtyre objekteve. Aktualisht është duke ndërhyrë në disa objekte monument kulturore kategori e parë dhe kategori e dytë në qendrën historike të qytetit të Gjirokastrës. Konkretisht këtu jemi në lagjen Sfak në objektin Kurti, monument kulturore kategori e parë, çatin e portës saj po bëjmë disa riparime. Ndërkohë janë ndërhyrë edhe në lagjen Palorto dhe Pazari i Vjetër, kryesisht në zonat të cilat janë akses dhe nga turistët dhe nga vizitorët që mund të shkaktojnë edhe dëmtimin e tyre. Gjithashtu problematik që neve evidentojmë në mënyrë të përditshme është edhe abandonimi këtyre objekteve nga poseduesit ose nga pronarët e tyre. Gjithashtu në kuadër të planit të masave për rehabilitimin e disa objekteve dhe duke patur parasysh faktorët e favorshëm atmosferik, ne jemi duke ndërhyrë disa objekte kulti, si në kishën e Shën e Përmendjes nëpërmjet po përgatitet një ndërhyrje për shkak të problematikave me çatin, gjithashtu edhe në të qenë kohë tani jemi duke hartuar një projekt për ndërhyrjen, rehabilitimin pjesësor të disa elementëve të çatis të këtyre objekteve. Ndërhyrjet sipas Dukës parashikohen të shtrihen edhe në objekte të kultit në hapësirën e të gjithë qarkut të Gjirokastrës, sidomos tek ato që janë në fazë degradimi. Në të gjithë qarkun e Gjirokastrës, Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore ka në administrim 540 objekte të trashëgimisë, të kategorisë së parë e të dytë.